Çdo stinvere nuk kalon pa shfaqur dhe patologjitë e saj tek njerëzit. Ndaj për të biseduar më tepër lidhur me problemet kardiovaskulare, ne sot jemi pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza për të biseduar me mjeken kardiologe Daniela Teferiçi. Doktoresh, përshëndetje. Përshëndetje. Si mund të kujdesemi për zemrën pikërisht në këtë periudhë ku temperaturat janë tepër të larta? Temperaturat ekstreme janë gjithmonë të dëmshme, si i ftohti ekstrem, ashtu dhe i nxehti ekstrem. I nxehti ekstrem, unë kam thënë në emisionet e tjera që për zemrën armiku kryesor është i ftohti ekstrem, sepse nxjerr më shpejt dhe në pa simptoma tek një smundje e cila nuk është diagnostikuar, pra një smundje kardiake nga më e madhe në stinën e ftohtë se në stinën e nxehtë. Por në të nxehtë, pra janë ato këshillat që mos futemi me njëherë në ujë të ftohtë, pra nga një nxehtë i madh të futesh në një ambient me temperaturë që kontraston me të parën, pra të futesh në det në ujë të ftohtë, sepse mekanizmi me të cilën mund të ndodhë infarkti në det ose ndalimi i zemrës mund të bësh një aritmi vdekje pluhurse nga i ftohti nga spazma e arterive koronare. Pra spazmon, ngushtohet dhe kjo nxit një aritmi vdekje pluhurse, i cili po të jetë thellë fatkeqësisht shkakton vdekjen. Quhet ndalimi i zemrës, pra zemra ndalon së punuari. Dhe në rast se nuk jepet ndihmë imediate, dhe kur themi imediate me sekonda, atëherë arresti përfundon në vdekje. Ndërsa infarkti i miokardit është bllokimi një ene që mund të çojë në vdekje në rast se infarkti është shumë i madh apo bën ndërlikime aritmi të ndryshme vdekjeprurse. Por nuk është e thënë që gjithmonë çon në vdekje, pra të jep kohën që të japësh ndihmën e shpejtë dhe të trajtohet në qendër spitalore. Cilat janë patologjitë më të shpeshta të zemrës gjatë sezonit të verës? Patologjia më e shpeshtë e zemrës në të gjithë grupin e sëmundjeve të zemrës është sëmundja aterosklerotike e zemrës, pra bllokimi i enëve të gjakut që ushqejnë zemrën dhe që manifestohet me atë që thati ju, njëri nga manifestimet është infarkti i miokardi ose në rastet më fatale është dhe vdekja e menjëhershme. Pra, kjo është në këtë grup është bllokimi i enëve të gjakut që ushqejnë zemrën që përbën grupit më të madh të sëmundshmërisë dhe të vdekshmërisë nga sëmundjet kardiovaskulare. Përveç këtyre, a ka simptoma të tjera paralajmëruese të një infarkti? Patjetër, në shumicën e rasteve infarkti jep simptoma paralajmëruese dhe simptoma tipike e infarktit është dhimbja e gjoksit, e cila mund të jetë dhimbje shtënguese, mund të jetë dhimbje djegëse, dhimbje që shfaqet në një sforcim fizik, dhimbje që mund të shfaqet sidomos në kohën e dimrit, në stinën e dimrit, sapo del në të ftohtë. Pra janë këto simptoma tipike, specifike, që një mjek e çon më njëherë tek problemet kardiake, tek ngushtimi i enëve të gjakut që ushqejnë zemrën. Pra sigurisht që ka, dhe prandaj duhen vlerësuar këto shenja të reja që shfaqen në një person i cili nuk i ka patur më parë. Duhet sqaruar duke shkuar te mjeku. Po mosha ndikon, është një faktor për të bërë pjesë këtyre patologjive? Sigurisht, mosha ku shfaqet më tepër sëmundja aterosklerotike e zemrës është mosha mbi 50 vjeç për sa i përket meshkujve dhe mbi 55 vjeç për sa i përket femrave. Pra, ngushtimi i enëve të gjakut është një sëmundje e cila ka probabilitet më të lartë në këto mosha që thash. Por nuk është fiks mbi 50 vjeç për meshkuj dhe mbi 40-45 janë të mbrojtur, janë të përjashtuar. Kemi shumë raste, e dim, pra, me ndryshimin e stilit të jetesës, që lë shumë për të dëshiruar në vendin tonë, me shtimin e faktorëve të rrezikut, që janë obeziteti, jeta sedentare, të cilat këto pastaj çojnë në hipertension, në diabet, në rritje të yndyrnave, duhani, të gjitha këto që për fat të keq janë shtuar shumë dhe numri i femrave që pinë duhan, të gjitha këto çojnë në shfaqjen e sëmundjes aterosklerotike në një moshë më të hershme. A është hipertensioni një faktor rreziku për personat që mund të kalojnë një infarkt?
Hipertensioni është një nga faktorët e rrezikut të sëmundjes aterosklerotike të zemrës. Hipertensioni I lënë për kohë të gjatë, I pamjekuar, mund të japi dëmtim të muskulit të zemrës, që më pas çon në pamjaftueshmëri të muskulit të zemrës, që në gjuhën mjekësore quhet insuficienca kardiake. Pra dëmton muskulin. Është faktor rreziku për dëmtimin e enëve të gjakut. Mund të ndodhin pastaj për enët e gjakut në tru mund të ndodhi një insult hemorragjik, pra një krizë hipertensive bën infarkt hemorragjik në tru dhe të lë invalid të paralizon. Ose në rastet pastaj më fatale çon është vdekje pluhurës. Dhe më kujesoja, si mund t'i japim ne ndihmën e parë një personi që po kalon një infarkt? Ndihma e parë e personit që po kalon infarkt, pra ti nuk e di që personi po kalon infarkt. Ai mund të ketë dhimbje gjoksit të forta ose mund të ketë humbur koshiencën. Në këto kushte vetëm me duar nuk e çaj bën. Transportimi sa më I shpejt në qendra më të afërt mjekësore. Doktore, faleminderit për të gjitha informacionet që ndatë sot me ne. Faleminderit juve, kënaqësi të ndaj këto informacione gjithmonë me ju. Vera apo dimër nuk ka rëndësi, check-upi duhet kryer në çdo stin. Prandaj edhe unë sot kam marrë te Intermedica për të kryer check-upin tim. Përshëndetje, si jeni? Unë dua të kryej check-upin e plot bazë. Po, dimëri është kjo? Do më shtosh dhe dimëri. Sot folëm mbi problemet më të shpeshta kardiovaskulare që mund të prekin njerëzit gjatë këtyre ditëve më të nxehta të verës. Ndërkohë, për puntatat e ardhshme të dritares së doktorit, juftojmë të na ndiqni në kanalin tonë YouTube, DritareTV.